Qa ishe ku në gjendje me bu ti për të fejumën tonë e kalëzëm? Qka o mundësia, normal. Sa vetë i ki? 22 ta që në bërë. 22 vjetë? Po. Për shemë, lavë në dragonë kështë, që shë njëftut? Moti jam njëftu. Moti? Që sa ku e njëtë fejumën tonë? Që një 6 vite. Që 6 vite? Po. Mas 6 vite dhe ki vendos me feju? Po. Pse se ke feju ma herat? Ma i vogël, ma i ri. Ma i ri e ku? Po. E kur e ki njëtë më martu? Qëta është ki smeta dhe njëtë 2 mujë. Edhe njëtë 2 mujë. Ta manë mosha mesatare, 22 vjetë. Më martu? Po. Më galëzën, sa je gjeloz? Gjeloz jëmë shumë te, parë. Shumë. Po. Në qka gjelozën mas shumë ti galëzën? Krejtë mundësit. Gjdo aspekt gjelozën? Po. A e njën me dollë me shuqe? Ja. Pse? Sko më marak. Ski marak? Po. E përsham ollë ti a ki shuqe? Ja. Ski? Ja. Veç një shok. Veç një shok, ti pas ka hek e shoqet. Jo, s'mi ka hek, po veç një shok e maj kështu. Ska sot shoqni. Duhet mi dalu do. A më ndregon, so e donë tha e dushëm. Normal. A dushëm. Po. Tha e më gjenin e bojë gjithë shka po. Po. A i ki trathu në e kazo? Trathime jo, s'kom bo. Se ki trathu asë ja. Nëse është e po, e fejume ju edhe qitë intervjist në të ka momente. Ka me po, ta shpejt se më ka ro, bilem thiri qëtash, po më ro qëtu, më orë si shpejt, pa përgadit edhe qëto. Ndërgon, që a i kështë thonë publikisht? Që a i kështë thonë, e du, normal edhe se të ratëtoj. Po më ndërgon, a i kështë menu jetën pa to? Po ta që ka shku zotë i kinë, normal. A po më ndërgon, ajo sa është gjeluze? Edhe ajo gjeluze, njejtë, po. A po galëzën, kur përloheni, po. Cili pajtuat i pori? Normal ajo. Ajo, po. E pse ti ju? Pse na pak jena dish me mojt i notë, e sen, po kur gjo. Duhet bashk. Bashk. E kom kështë, të që ajo shumë gjeluze. Po. Do thonë, ti shu që thaj s'kom. Po. Aja do nërë pa e vetë? Se vesë qaq. Se vetë? Po. Ajo ty atë vetë? Ajo po. E pse ajo duhet me dve ty e ti ato ju? Kazëm. Po ta që na duhet me mojt rani pak shë ma bure, ma sen, qëto. A vi qërri që du të më kunë ma burë, se vetë? Qështu, na e kena adish popli jonë këtu. A bu kuptonë? Qështu, tradit e kena. Tradit. Më kom pak kishe ma të nëllë se gruja. Qështu. Më kalëzën, për the që 6 vite njihini. Po. Kalëzën më kështu. Nëse ishit ndo, po. A kishe kajt për to? Paj po, dhe me kaj. A një do najherë përkosisht? Jo. Po një kur si një do? Ja, ja, ja. Kur heq? Jo, kur iq. U një uroj fat njët, po. U plakshit bashk. I shalas në marin me me këta, se kur i njën këta furët. Fa më diri shumë do, respekt. Hajtë më stani, kalë një po. Sa ka pushon Kosovë? 30. Që 30, jenë Kosovë. I martu ma i? Jo. Jo. Kjarë me shu në i goca, po? Po jo. Ta shikasë në drejten. Po jo. Vec shok, se. Vec shok, a ke shok që kënë Kosovë? Po, plash. A del shpesh me to? Po, së shok në zet. Së shok në zet? Po. Po del një kur pa ma flada? Po. Ku po del ma shumë ti me shok që kënë Kosovë, vazhë? Që shok, na? Që shtë ta? Qa shtë të? Sa që ne, sa që këtej, sa më prejzaj. A dhe më prejzaj, me shok që? Po, se që ka lidhe. Qa ka lidhe me shok që, pa de. A i kuni dashru me her në i shok që, në dregan. Po, me, plak. E në shoqe që, me shoqe që i ki në Kosovë, a i da shumë ta? Mhm. Po ti ishë për ta ko ke orë në Kosovë? Po normal që ka marrë ishë për ta, po. E ajo, a da shorën ty? Po normal. Po. Po kësha ka marrë. Po ti ko ke orë për femë në vlo? Po më përkunë si po si u sërinë kukës. Kurën? Në Londë. Në Londën. Qunë nga Londra. Po normal. A më të regon... Me qka mirë është Londër? Në drogë. Jo, veç ka punoj... Kamarjerë. Kamarjerë, po në të tje. Kamarjerë. Apo më dragon kështët, a e ki njëtë me morë këtë gocën e Prishtinës me morë atje? Se jo, sigur se ka. A jorë... A ka ma misi shqiptarë? A e ki familjartë në Kuks? A e ka më ndërës. Më ndërës i ki. E dhe më thonë, a e ku në të familja ndërës mi po? A ko ma jo? E jorë për fejë më të Prishtinës. Jo, lënës ka lënës jam kam, po qëta është ka më shku në? Qëta është kemë shku, po. A mas por dhe të shku me po. E nëse, vish pak, nëse kjo... Po dhe familje, familje e para, po... Normal. Po unë gjithmon ku vi me shku në Shqipni, vi direkt nga Prishtina dhe masën e shku e Shqipni. Okej. Okay. Nëse kjo vojza, që e tu bisedu ti me to, që e në lidhje me to, ta qëtë kusht, ose mu, ose prind, cëtë në kështë zjeti? Prind të lojës me apër para. Prind? Po normal. E pse mas pari ordhë me po këto, këtu në Kosovë, masën i në... Po anë, u përqep ka marë lojët.
Po më nënsi ka familja, pra menim temin. Familja, si se zohet, familja. Se? A e din familja që e në Kosovë? Se din. Se din. Se aminci dhe këtë rëllit, se din. Familja që e në Kosovë. Se din, jo. Pa, apër shë, te familje kënë për një femën. Se shku me po atje familje. Po, dëshkëm me gjithë e femën, më bërë? Dëshkëm bashkë me femën, a? A s'ka mujtë a me marrë dhe atjeve prit të atjeve? Po, s'ka mujtë, po du t'ma me marrë këtu në shku atje. Edhe 2 dit. Edhe 2 dit kemë e në Kosovë. Të më thonë ty të mërkohë 5 dit, marrë ato me marrë këtu e me që në dorës. A ti... Dhe ty Allah t'kofë, që dora. Zotit rujtë, respekt. Edhe... A keni qenë pjesari, është 3 simtore të Kosovës? Bo, edhe të mërkohë. Veteran. Bo, edhe... Për e një dhëtë para. Të ndreganë, sa ndishtë i fymë sëtë? Për sëtë nuk jemi fymë, marrët jemi fymë. Qërja 2 vjetë e gjyqe me në fjim, e tarë veç për dalë në argumentet që i këna menu maheret, se me arë në Alvin Kutit në pështet, këtë popël u shku për nja 20 jetë mrapa. Se? Me gjitha. Qa i ka thonë, për u dalë në, për, për ka dalë në elektorat në popullat, ka unë se e më kundar i zahenicës, nuk e kanë gjofë flamu, se kanë gjofë shtetin, se kanë gjofë gjitha. Tash, me atë vëqicin edhe me atë radioqicin, përbojnë madhoni, nës dy palme, në tëmë tonin. A, si të mësë, par dje, kër ka ndurë, ka se fytën në kuvend, e ka kaldur vetën, ftyën e vetë kështë Albini. Se Albini ato ka bërë qëllë i mishë për mësë me ditë që ka bërë me Serbijat, me Vëqicin, edhe me Radio Gjicin. Edhe, une veteran për vetën, që një vetën. Nëse sa të është Albini në pështet, une nuk e një vetën asë që në shqiptarë. Nuk e një vetën asë që në shqiptarë. Ska lidhë në shqiptarë ja heqë. Bash heqë kërgjë. Êshtë e vërtet që ajë s'ka lidhë me shqiptarë jeqë. Ses nuk e në gjevë lirë dhe luftës, familje dhe shpojësin një, invalid dhe luftës që i kemë gjymë tyrës, ja ka nalë për tjeta që 2 vjetë, invalid dhe luftës si ka qumë mishërëvë jashtë. Se gjitho invalid dhe luftës, kër vjetërohet, për tjeta duhet me ndru, gjitho 5 vjetë. E kjo që 2 vjetë e gjysë se ka ndru, aksin për tjeta që onë. Pas i ka qumë ishte me rehabilituë, duhet me qumë të ndetë, se me gjymë tyrës të ikhne. Edhe kjo nuk e një kërganishë. Kjo vetëm është rancë, është matrapazë që publik ka besu tepër, po ka marrë një kuë që asë Ramon Marina nuk ka me bo që ka bukë, edhe për përpëndaj. Ramon Marina është ka deri kjo jam unë atina, me qatë 51% që kam rritë. E këtë, Ramon Marina, Ali Shukriu, edhe po vjen Albin Kurti. Ta është Albin Kurti, ma i kesë ata. Edhe ata që kam përkronë një pjesë e modhen me ta. Qa i shekun gjendje me bu ti për të feju me në tonë e kalëzëm? Shka o mundësia, normal. Sa vetë i ki? 22 ta që kom bërë. Po. Për shemë, la vëndregon kështë, qështë njëftut? Moti jem njëftut.